po shpre falenderimin dhe mirënjohjen e bashkësis islame këtu në Republikën e Macedonisë së Veriut, ndaj sieljeve të jueja gjatë muajt të shejt të Ramazanit dhe mirë kuptimin që të reguat lidhur me masat që patëm në veçanti për seriozitetin dhe disiplinen me të cilat dëshmuat bëtë kuptimet e juja civilizuose pas hapjes së gjamive. Ju qofti këzuar dhe imbar fitër bajrami. Allahu i tërfëqishëm u abëft kabul agjërimin dhe i badetet e juja. Pacha, mëshira e ti qofshin mbi familjet e juja, mbi të dashurit e juaj, mbi popullin ton mbrenda dhe jashtë vendit, sidomos ndaj diasporës tonë që është i detyruar të feston fitër bajramin larkë më më dheut. Ju lutem të regoni kujdes për shëndetjën e juaj deri në eliminimin e tërsishëm të masave që po impunon pandemija, fatkeqe e cila ka përfshinjë tër globin sepse mbrojtja e shëndetit është një obligimi rëndësishëm fetar islam,